duhet ju bëj një pyetje për një personazh i cili vjen nga zona e Bajraqeve. Do të thënë, po jo të merrem me vetë personazhin me Zotin Berisha, por me fisin e ti. Kam, do më thënë, fisi Berisha është në gjumë që në kotë Skënderbeu. Po, është fisi më i përhapur në balkon. Ashtu, e? Po. Nga e kanë zana fillën? Une, me të studimet e mija, e këm gjithë që këta ka në orë nga komë si shkodrës, në dokumentat që këm gjithë. Nërsa, dhe studios tjerë, thonë ndryshe, ka bënë një artikull para 10 ditësh, edhe thotë është qysh para linjës Krishtit, Berisha. Unë nuk besoj se mund nuk ekziston kurri fis tash 2000 vjet në Shqipëri. Të paktën në vijë linjare. Por ata e kanë ruajt, kanë qenë një zonë shumë thellë, kur nuk ka qenë hidrocentrali dhe kur nuk ka qenë liçeni, ka qenë shumë e vështirë me shku atje në fshatin e dynë në Berish, ku kanë pasë në Bergdrinit, edhe atje ishin, se me thonë, të mshefun nga pushtuesi, dhe kanë qenë shumë qendrestar, edhe kanë qenë shumë të lidhën si e brejt me njëni tjetërin. Kur një njeri, është vra një burri mirë nga Berisha, kanë vendosë Berishasit me vra nga fisi atyne që kanë vra, sepse e vra në përfis këta, me e morgjakun dhe pa lidhje me njën i tjetën, s'kishin celular, për një dit në 7 qytete kanë vra 7 vetë për me morgjakun e një njërju, dhe të njësëme të kishin vra 6 debër që duhesh me u pagua këta pasaj. Kishin 6 e borsh. Pra, Berisha janë një fis me shumë fisnikri dhe me shumë kompaktibilitet dhe me shumë emën të mirë. Po, janë shumë fisi mirë. Po, vetë Zoti Berisha, familja e Zotit Berisha, nga e ka zona fillën, ka legendat të ndryshme, jo thonë ka vra priftin dhe ka tundi i përzuri. Une, për ato nuk om dokumenta, familja Berisha është nga fshati ka tundi i Kishës, nga Berisha e Pukës. Kjo është faktumi, ditun. Ata kanë zonë vend të rëpuj shumë ku për para. Janë katolik me originë, këta? Po, janë katolik. Gjithë, muslimon të rëpuj se në katolik me originë. Të gjithë, prej ashtu gashit bardë, që ata kanë ordë muslimon, kur kanë ordë atë. Gjithë tjerë janë, kanë qenë katolik. Dhe për hirë zvërtec, ajo shpiko anë zjerë bura luftarë dhe njerë zëtë. Ta që kjo është kjo që është në për këta në koment, për Berishën s'kam bon kur, s'kam shkruet një vjës. Jo, unë do t'ju pyës për fisin e ti. Tëpse unë kam taku njërë së fisit dhe ti në tropoj dhe kanë qenë njërë së fisëm. Unë e kam bon 50 libra dhe për Berishën nuk kam shkruet as një rjesht. As mirë, as kesh. As pro, as kundra. Jo, unë do t'u flasë të temë për... Shiko, se e dim se e përmëndin në kone Skënderbeu si komandant trupa, që si luftartës jeshtë. Bile është vranë në mos gabohen bashkë me Mojsiun. E i përmënd e ditë Durrami si fis shumë i përhapur. Po të shofësh në Kosovë e këtë mbushur me Berisha. Këtë dhejnë Amerikë, dhejnë Brazilë, dhejnë Argentinë. Jo, po them që kanë një vijimësi teritoriale. Ata nuk e ndrojnë emnin, ku dëshkojnë e qujnë jenë Berish. Nuk e ndrojnë sepse majnë lidhje për fuqi, për fuqi ushtarake. Ka qenë lidhja, Berishtit i delin në zotë edhe njënit që ishte në Argentinë, po të kishte nevoj. Tash edhe jërë, kanë qenë shumë të lidhën dhe shumë fistarë. Kanë qenë fisë. Po kjo legenda që ju ndodhi vranë, apo se ke i denë? Për cilë? Që vranë një priftin, ka një legendë si kur prifti kishte trasu shëntrinë e rëfimit dhe u vranë Berisha për... është një historie nga truar, që pasta ishin të detyruar të apërzinin nga që ishte puna e fisit e vrasës një prifti. Tani... Vrasja e priftit nuk tolerohet me sa dy në kanun. Jo, është problemi këshu. Jërë nuk lehet në zirë i arfimit. Pra, prifti... Kjo është më katë mortal. E para, dyta, unë këmë shkuve të në Shqipë 420 faqe relacion në Shtefën Gasprit, që ka analizua gjithë priftrit e Shqipërisë. Edhe Gjergj Gashi ka publikuar 200 faqe relacionin sekret të Ernesto Kocit për papën që është publikuar gabimisht, po është publikuar, dhe kanë shumë katë edhe priftrit. Pra nuk është, nëjmë katë i madhë me vrani njëri që së është i mirë. Qoftë prift, qoftë kush dhe t'jenaj. Pra, për mua, edhe nëse e kanë vratë prift,
noi gabim të madh nuk kanë bën sepse i kritikon Gospers, po i kritikoj unë, po i kritikon Gospers. Është qartë. I kritikon shumë shumë rëm. Ai e çon relacionin sekret dhe nuk është bëtuar 350 vjet. Relacioni i Gospers, unë e kam bëtuar shqiptar, por ndërsa pjesërisht është bëtuar në vitin 1931 te Hylli Dritz italisht, pjesërisht, jo krejtësisht. Ndërsa pjesa sekrete nuk ishte të ajrë që e kishin morë ata të hyllët dritë se kanë morë Napoli, unë e mora në Vatikan të plot, 50 pashe. Dhe kjo të regon për fajet e prifrimve që kishin vjerë sekretin e rëfimit ose që kishin... Po shumë gjera më të këshia, për shumë, ajë prifti në Zadrime, i kishte zonë dashnore, ishte gruja 7 zonë, i kishte zonë raki me helm dhe i kishte myrë gruën 7 zonë, bën prifti këtë punë për shumë. E tjera, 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 jonë shumë atje dhones, është bësh bëtue, unë e kam bëtue ato me miratim edhe nga ata që ma kanë dhonë Vatikan, e kam bëtue të plot, pa t'je dresu as një gërëm, pa ashtu as pa jikë, por e kam bëtu për e të parë, mas 350 vjeshtë.